širi do kaseta. Edhe thoma, aja më në kë, ti boksu me kampion, po këmë i këmë rejt një gjash kampiona vëton rës, Amerikan. Bila je velika čast u tom vremenu biti bokser, pogotovo biti kvalitetan i uspešan bokser. Padilj Vokri, prilika za udarac učinio, 1-1. Padilj Vokri. Dhe mendoj që edhe sot, pas 30 viteve e ma shumë, mendoj që është knasi dhe ndihem krenor që kam përfaqësu kombin tim dhe Kosovën time atje. Mi smo se lepo družili, bilo je to ovako, da kažem, neko dosta uspešno vreme što se tiče Partizana, ali nije bilo ni govora o tom nekom nacionalizmu ili bilo čemu. Mi ne gledamo ko je kakve vere, ko je kakve boje kože, nego samo ko je kakav jesi li čovek ili nisi čovek. Nas su ti ratovi, ja mislim, kad sam nešto analizirao, oni su nas još više spojili. Kina knu Šqipje, Srbište, tre ato momente që shikin e kalu në repsacionet do ajgore, tu kieshe, qështu të këtë biseda ka bërë. Po themu, në kanë thonë që më smiti do tjetë të zhvillojmë dhe ishe misurë njeri kundër tjetër dhe mendoj që ajo do t'ishte mirë. Dhe këmë po dobro, ti nama garantuješ bezbednost. Kaže, sačeka će vas na granici i pratit će vas i ispratit će vas nas. Kaže, nema, kaže, šansi i navijači i svi. Shkone, shkone, po ndodhen që ka ndodhë djetë për poplën shqiptarës, që ka i e kësene. Në vetë po, fundi dhëtë me zotë dorën, atar neve, në atyne. Zašto bi se mi mrzili svoje prošlosti? Ako budemo zaboravili prošlost, kakva će nam budućnost biti? Kredu, këtë kolikë që të që i këmrej, tranohë nësën, unë thyrin, unë dojnë. A s'ka lidhe sport, e sport.